Kriesa prej guri janë shpërndar në të gjithë Parisin dhe për momentin nuk po japin asnjë shenjete. Policia ka rrethuar zonën. Ne nuk do të ndalemi derisa t'i kthejmë këta njerëz në gjendjen e tyre normale. Por për momentin nuk kemi arritur shumë. Parisi është duke u mbështetur tek dy ëngjëj tan të rimbrojtës, Nuse Pashka dhe Maço Kuizi, që t'na shpëtojnë të gjithë. E kuptoj se sa e trishtë e frikshme është kjo. Por mos u shqetëso. Ne kemi dy superheroj që po kujdesen për Parisin. Mënyra më e mirë për t'i ndihmuar ata është që t'u tregojmë atyre që ne nuk kemi frikë. Po sikur Nuse Pashka të dështoj? Atëherë do të vij unë dhe do ta shpëtoj. Super pasiçeri ju shpëton. Faleminderit babi. Çfarë po bën? Adrian? Nuk e pat kur u largua, nëse i ndodh diçka djalit tim ju do të mbani përgjegjësi. Djali çuditshëm, kur do që të shkojnë në shkollë, kur mund të qëndrojnë në shtëpi gjithë ditën? Ti nuk e kupton, Plek. Nuk duroj dot më që të rri mbyllur në shtëpi nga babai im. Dua të takoj njerëz dhe të zë miq, të shkoj në një shkollë normale si gjithë të tjerët. Ah, nuk po ndihem mirë. E di ç'është e çuditshme? Fakti që mund të hash vetëm të djathin e neveritshëm të prishur me aromë kamembert. Te mua më duhet që ta nuhas gjatë gjithë ditës. Kjo është e çuditshme. Nëse kërkon të transformohesh në superhero, marrveshja është ky djathi me aromë, miku im. Blogu i Nuse Pashkës, përcjell të gjitha lajmet e fundit për superheroinën më magjepsëse Nuse Pashka. A nuk është e mrekullueshme kjo? Shiko sa shumë e kam parë këtë video. Përse i beson kaq shumë Nuse Pashkës? Gjithë ato krijesa guri, do të merret ajo me ata. Sikur të mos jetë lindur për të qenë superheroinë edhe pse gjithë të tjerët mendojnë se po. Çfarë i duke thënë, dashur? Hë? Oh, prit. E kuptova me çfarë ka lidhje kjo. Je e friksuar, por nuk kapse. Unë e pash vetë me sytë e mi. Nuse Pashka është një superheroinë e vërtet. Ajo do të na mbrojë. Kam shumë besim. Vërtet nuk të kujtohet asgjë? Ti ishe shumë agresiv. Kjo ishte e mrekullueshme. Ti ishe gati për të më vdarë me të vërtet, Plako. Oh, më falë, nuk ishe vetvetja. Përbindëshi, gjithmonë përbindësh mbetet. Wow! Kujdes mos i biesh derës kur të dalësh. Po, ndjeje peshën e atyre fjalëve. Humbe durimin i van. Akuma jote po të pret. Adrian, mos e bëj këtë. Babai ju do të zemrohet. Thuaj atij që arrite shumë vonë. Të lutem. Si mund ta ofendosh ashtu Ivanin? Ti je vërtet zemërgur. Pse unë isha ajo që i theu krahun babait të Sabrinës, ha? Për shkak se pamjet e këtyre superheronëve koti u shfaqën në televizor, nuk do thotë që të na shesësh mend. Ti je një. Oh, kujdes. Ajo është e nxehur. Ajo do shqyej rrobat e saj dhe do shndrohet në një përbindësh të madh muskuloz. Oh. Hey, Kloa. Adrianush, erdhe! Unë e njohë atë, të sta të njohë atë! Unë e njohë atë, të gratë të lutëm! Mere mund me atë. Edi, duhet t'i thuash Milenës se si ndihesh. Unë nuk e di për çfarë ke fjalën. Mos bëj kështu, kam parë se si e shikon ti atë. Jo, jo në kuptimin e keq, Ivan. Thjesht po të them, bëu pozitiv. Jam e sigurt se edhe Milena ndjen diçka për ty. Shko fol me të. Unë nuk jam edhe aq i mirë me fjalët. Por kujt i duhen fjalët? Ti mund t'i bësh asaj një pikturë, ti japësh lule. Unë mund t'i shkruaj një këngë. Jo, është një ide shumë e mirë. Cila vajzë nuk do të donte një këngë të shkruar veçanërisht për të? Shko bëje, Ivan, dhe je pozitiv.